Vazhdojnë punimet në bulevardin Iliria në Tetov. Nga komuna deklarojnë se punët janë duke shkuar sipas dinamikës së parapar. Fillimisht punimet nisën prej sheshit Iliria e do të vazhdojnë 500 metra. Gjendemi në bulevardin Iliria. Para ca ditëve nisëm me rehabilitimin e këtij bulevardi që nis prej sheshit Iliria deri në dalje të qytetit, deri te Manapolli. Gjatësia e këtij bulevardit është 900 metra, që do të thotë se të dy kahjet kapin një gjatësi prej 1800 metrash, pra afër 2 kilometrash. Këtu bëhet momentalisht nxjerrja e skajorëve, pra që thuan i viçnjak i quajnë. Ata do të zavendësohen me skajorë 3, pastaj mbasi të kryhet kjo punë, do të bëhet gryerja e asfaltit në trashësi prej 5 cm dhe pastaj do të bëhet lyerja me bitumen dhe shtruarja e asfaltit të ri. Pra, mbasi të kryen pastaj këto punë, do të nisim edhe me rregullimin e trotuareve në të dy anët e bulevardit. Por, për pos kësaj rrugë, nga komuna bëjnë të ditur se njëkohësisht po realizojnë edhe disa aktivitetet të tjera në sferën e infrastrukturës. Në disa rrugë në qytet po bëhet mbushja e gropave. Përveç punëve në bulevard, vazhdojmë edhe me sanimin e gropave në për qytet. Po ashtu, jemi të mbaru tash me sanimin e gropave në drejtimin e fshatit Shipkovic, pra prej rrugës për në kodër të djelit, për në fshatin Shipkovic. Pas nesër kryejm punët e rrugës së nxënësve në fshatin Brodec, rrugë që ushtrua me bekaton. Po ashtu, sa të kryet pas 2-3 ditve rruga e fshatit Shipkovic, do të nisim sanimin e gropave për në fshatin Selc. Po është bërë rekonstruimi i pusetave, pra shakteve, deri tani i kemi regulu afer 170 puseta. Kështu që meremi me disa aktivitete që mendojmë se janë në dobi të qytetit. Ky investim në infrastrukturë është vetëm një nga projektet e shumta që po realizon komuna e Tetovës në programin e saj gjatë këtij viti kalendarik.